I përshëndes të gjithëve të nderuar shikues, unë jam Ola Bruko, ky është emisioni Pikat Mbi. Në studio sot jam si gjithmonë me zotin Artur Zhej nga 360 grad.al dhe me zotin Fatos Lubonja. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio. SPAK-u vazhdon të jetë kryefjale politikës, pas kryeministrit që kërkoi zgjimin e këtij institucioni dhe hetimin e ngjarjeve madhore si Gërdeci apo 21 janari për shembull sot, ishte zoti Berisha, i cili deklaroi ndër të tjera se SPAK po shndërrohet në një strofull kriminelësh. Ky institucion i cili duket të jetë përballë sulmeve të politikës, a është në fakt i vetmi organizëm që mund të bëjë drejtësi në Shqipëri? Për këtë do të flasim në pjesën e parë të emisionit. Zoti Zhej, cili është mendimi juaj? Më thënë drejtën, të falenderoj shumë për këtë temë, për arsye sepse ne jemi shumë të ngarkuar ndonjëherë në rendi ditës imponohet me pseudo ngjarje ose me ngjarje që ka më tepër një natyrë fasad. Për shembull, ka patur shumë konsum debatesh lidhe me një ndeshje finale që shumë i QB, don raporti policisë me këtë, më thënë don apo çfarë do bëj Berisha, çfarë do bëj ky, çfarë po ndodh këtu. Pra biseda shumë intensive, energji e derdhur dhe harxhuar kot, dhe mendoj në të tërën e vetë, duke se ka një regjim më të madhe që do të devijoj vëmendjen e opinionistëve, sëmos dhe opinionit publik përgjithësi, ai që është, ai që kemi, nga temat e mprehta, që janë temat e luftës kundër korrupsionit, nga korrupsioni i cili denoncohet nga gjitha raportet që vijnë qoftë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, qoftë nga Bashkimi Evropian. Pra do të thonë, ne kemi një problem, jemi një vend i cili po humbet gjithmonë shumë pozicione në luftën e humbur kundër korrupsionit, paktën në gjithë të vite. Kjo ka një burim kryesor që është pandëshkueshmëria dhe SPAK-u, të kthehem te pyetja juaj, është një organ që është një instrument i ndëshkueshmërisë. Pra, raporti që individi, kriminali, apo abuzusi, apo burokrati që ka fut duart në portofonin e shqiptarëve, ka sigurisht që është detyruar të bëjë një shkelë ligjore. Pra, shkelë ligjin. Kush e mbron ligjin në këtë rast? Të paktën në SPAK-u dhem tash duket se është organizmi më sensitiv, më rezultativ nga çka kemi parë dhe tani në këto vit dhe fundit. Nuk, po ka këtu dhe këtu ka shumë politik, tani thot, nuk është problemi se SPAK-u detyrimisht është një sukses i reformës drejtësi, dhe kur themi sukses i reformës drejtësi, mund themi sukses i Ramës, se këto gjëra don, fakti që bëhet një connection midis punës, një lidhje, pra mendim tim e sforcuar, midis punës që bën një prokurori speciale, e cila mund të ketë ndoshta një ndriçim të brendshëm, pra mund të jetë edhe është dashur të ndërtohet si një koncept, si një organizëm i kontrolluar, por mund të dalë pozitivisht nga kontrolli. Them që është kthyer në një shpresë, shpresoj mos jetë një iluzion, në opinionin publik shqiptarëve dhe me sa duhet do jetë shumë efikas pangat e SPAK-ut e sa shumë fjalë dhe deklarata shpeshe e boshi që na vinë nga rrethë politikës. Ja kuptoj, është kthyer në shpresë, por shpresoj të mos jetë iluzion, thot zoti Zhej, ky institucion i cili është përballë arrogancës qeveritarëve. Ju si mendoni? Është një debat edhe ky që kemi bërë. Apo jo? Ja, njëherë është bërë aq shumë sa mbulon dhe ato temat e mprehta, është i lidhur me ato temat e mprehta, por edhe gati sikur i mbulon se merremi me këtë në vend që të merremi me shumë gjëra që ne duhet i denoncojmë për të ose ngrëmë si alarme në mënyrë që edhe SPAK-u të veprojë. Për shembull, tash ka shkuar ai nafta ka shkuar nja 256, ne s'flasim fare, ne presim që shkoj 500. Atëherë do bëhet një proteste vogël dhe pastaj Rama do mbledh një këshill prap dhe askush nuk flet ai këshilli që mori, pse mori, pse na mashtroi, ky popull pse na shtroi. Për mua është tema e rëndësishme se SPAK-u po lidhet me SPAK-un, meqense kemi folur shumë herë për SPAK-un, ha. Dhe sigurisht lidhet shumë me SPAK-un sepse SPAK-u duke goditur korrupsionin dhe gjithë atë sistem grabitje që është ngritur, do të ishte vërtet siç shpreson Zhej, domethënë një gjë e madhe. Por unë nuk jam i këtij mendimi që SPAK-u mund ta luajë këtë funksion për shumë arsye. E para, po themi gati teorikisht, unë nuk mendoj që kur për të shkuar drejt shtetit të së drejtës ne nuk kemi vetëm një anije, kanë janë shumë anije.
janë, është ekonomia që duhet jetë e lirë, me treg të lirë dhe jo të kapur, është, janë mediat që duhet jenë të lira, sigurisht është ndarja e pushteteve ku hynë edhe gjyqësori, ka shumë anije kjo flota. Tani ne shpresojmë, dhe ky është iluzioni, që ndërkohë që gjithë këto anijet e tjera shkojnë në drejtimin që do Rama, kjo anija e spakut e drejtësis, po shko ka në drejtimin mrapa dhe kjo do të ndryshoj situatën. Unë mendoj që ndryshimi i vërtet i një vëndi është në ecjen e një flote, ku hynë do të thoja shumë edhe arsimi, edhe shkollimi, apo jo, i njerëzve, kultura i njerëzve. Të gjitha këto shkojnë për keq për mua. Dhe dikush thotë që do na i rregulloj spaku, do na tërheqi spaku në gjithë këto anije të mbrapsh. E vërteta është do i tërheqi spaku apo këta e tërheqin spakun andej nga po shkojnë vet. Unë mendoj që reforma drejtësi që ka bërë Edi Rama ka qenë një reformë drejtësi në qëllim që anija e tij, po e quajmë tash në mënyrë e sistemit që ka ngritur, ta kapë drejtësinë anija e tij. Dhe të vazhdojnë atë rrugë, ta përdori pra spakun si instrument të rëndësishëm për të kaluar nga një sistem drejtësie inert, i korruptuar, po inert ndaj politikës, në i farë kuptimi i barazlarguar, i kapur nga tre partit kryesore, që nuk i prekte, në një instrument të tij që mund të kthehet në aktiv në favor të tij. Dhe kur ky bën thirrjet që duhet futur në burg Berisha, duhet futur në burg Ilir Meta, si s'po vepron spaku, apo jo? Ky nuk është akoma i kënaqur me rezultatin që ka arritur, dhe ajo që të më përshtypje dhe që të mua më zhgënjen, është fakti që të gjithë duhet kenë frikë, këta kur flasin, qoftë Redi Rama, qoftë Tauland Balla, qoftë sa, qoftë se keni parë, jo, gjithë më në thonë, keni frikë nga drejtësia ju, prandaj veproni kështu. Vetëm këta s'kan frikë nga drejtësia, megjithëse ju kanë dalë skandale të papara. Nuk kanë thoni. S'kan frikë fare, se nuk duket që s'kan frikë, për mendimin tim. Tash e di që për kundër atë gurmen, zhej do më thot një dy ministra që janë kapur e njërën tjetërën. Sigurisht në këtë sistemin tonë, që nuk është diktatorial, apo argumentin që po në qofse e kontrolloka Rama spakun atëherë, si lejoj këta që të kapen, si lejoj që të kapen këta. Këtu është ajo dritarja e vogël që zhej don ta hiperbolizoj, si pas mendimit tim, ndërko që unë e shikoj si një manover, sepse jemi në një sistem që nuk mund të thot të enverogja tani partia i kapi, bile si kapët ju i kapi partia këta dhe ju bile jeni më mbrapa partijës kur kapte armisht. Jemi në një sistem demokratik në thonjza ku duhet fasada për të mbijetuar politikisht, se jeton në një kontekst. Kështu që në këtë kuptim, spaku dhe gjithë reforma drejtësi është një fasad për të mbuluar sistemin e grabitjes nga një parti e vetme që po kthehet gjithnjë më tepër parti shtet dhe që bëhet gjithnjë më rrezikshme në të gjithë aspektet. Lubonja thot se ata nuk kanë frikë nga spaku, qeveria, ministrat. E dëgjova shumë vëmendje. Ju si mendoni, kanë frikë? Jo, të bukur është që zoti Lubonja bën dhe pyetjet që unë ndoshta do të mund të bëje, pra bën dhe retorikën time dhe bën dhe anti retorikën e retorikës time, është pa dhe më bërqet. Po, mjema s'ka një... Jo, pa dhe më bërqet, më më po të shprej një... E thonë tjerë këtë shumë. Po shprej një blesim, nuk e kam... Po se kemi thënë herë tjetër ndoshta. E kësha si blesim, okay. S'ka problem. Në atë parë për marë me ratë gjërët, e parë njerë, keqa po mirë, me zorë po pa zorë, 120 deputet votuan reformën drejtësi, ose këtë që u prodhua. E parë, e dyta, do të kesh një bindje për një super fuqi ose mbi fuqi të Ramës, dhe unë nuk e kam të obsesion që ai është kaq i fuqishëm sa prodhon dosje dhe mashtron departamentin e shtetit për Berishën. Bën këtë. Dohon ai arrin të paramendoj gjithë të veprimit që ka shajisti më i madh. Në më i madh se Karpovi ka qenë një shajist shumë i madh apo Fisher i Amerika. Që bëga gjithë të lëvizje dhe ai ka në kontrol gjithë s'ka kjerën e shalt, gjithë fushën e shalt politik, dhe bënd të gjitha këto veprimet kalkuluarat të cilat dali këtu t'i shkon aty. Nuk e mendoj këtë gjithë, sepse unë besoj më shumë ke
ke kauzaliteti, të rastësia, ke gjate papritura që vinë, dhe nuk mendoj gjithmonë që ai ka një kokë kaq geniale sa që bëka gjithë revizja, apo ka një staf gjenish që i thonë bëj këtë, që të bëj ky, që të përçat opozita këtu, bashkëtojmë Amerikanët këtu, bëjmë spakun që të godasje. Gjitha kjo më duhet më tingëllon shumë perfekte për qëre e vërtet. Nuk e mendoj, nuk e besoj dot që ka këtë perfekcion. Kjo është, po themi, kundërthënia e pare për ashtrimin. E dyta, ma dogji Lubonja, po pra du da them, goditja Majnës, Majtas. Ne nuk kemi një prokurori, dejmë tash, e kjo, qoftë kjo korruptuara, qoftë kjo reformuara, në mënyrë imperfekte, po gjithsesi funksionale, që quhet spaku, e cila po bën veprime të natyrës politike. Për shkak nuk kemi një prokurori që e merr presidentin telefon, siç e merr te Berisha aso kohë, dhe Fustenburg nanon, Fatostanon, kryetarin e partisë opozitare. Ne nuk kemi të tilla ekstremitete. Vërtet kemi pan dëshkueshmëri, do donim kishim më shumë dëshkueshmëri, më shumë hajdut papagjuar, shumë hajdut na rrinë me kollare dhe me dopjo, me xhaketa luksoze nëpër parlament apo nëpër restorante shtetë, madje ke përpara restoranteve të tyre, kemi shumë gjëra, pa dohon shumë uluritës korrupsione, por ama nuk kemi përdorim politik në atë formë që ne kemi parëtia po në Shqipëri. Thën kjo, këto janë dy premisa që mua më japin shpresën e arsyshme, që spaku pogoditit qofë ka e majta e qofë ka e djatha. Nga e majta pogoditit sepse ka një frikë se mos ka dalë nga kontroli i ashtu i qua të majtës, nga e djatha, kanë frikë se nën presionin e Ramës mos godasin djatha dhe sigurisht mos godasin Berishën, sepse aty është yshtur Rama më shumë për të bërgë të shohën edhe për ta përdoru si instrument spaku. Ndërko që Zoti Kraja, publikisht në parlament, ku është pyetur për këto yshtje, për kryeministit, ka thënë që ne nuk marrim porosi, nuk marrim murë dhe kemi një agent pambarë. Dhe deri tani ka respektuar këtë kontratë. Dhe nuk dikojnë. Në mënyrë imaginare tani që çfarë do bëj më vonë. Ta ndjekim pak atë që deklaroi Zoti Berisha më njëherë pas parashtrimit që bëri pas. Sot ka folur Zoti Berisha për spakun. E ndjekim. A e dini ju ku shkoi prokurori që mashtroi shqiptarët në mënyrën më të shëmtuar, që u tha se s'kishte materiale zgjedhore aty ku u bë gjak, ku u vra një njeri dhe u plagosën katër të tjerë? Ku është ai? Në spak, në skapin e partisë. A nuk do thotë kjo që spaku shndrohet në strofull kriminelsh? Për llogari të kujt? Genjeu Alfred Shehu, më thoni ju më pak. Në një kohë që mrapa u detyruan ta pranojnë, po ishte vetëm një episod. Unë ju tham tjetër. Këta mbyllin dosje. Banda paguante dhe këta mbyllin vrasje.